Do të flasim për reperin e njohur Cozman, i cili është siguruar që kohët e fundit të qëndrojë larg syrit të publikut dhe kur bëhet fjalë për aspektin e lidhjeve romantike, fundi që ai ka bërë publike ka qenë ajo me Tunën shumë vite më parë dhe mbaje mend të gjithë hitin e suksesshëm Phoenix. Ndërkohë, së fundmi reperi 35 vjeçar ka konfirmuar romancën e re me një brune seksi me të cilën ka pozuar edhe në Insta story. Ka qenë modelja e njohur Fiolla, ajo që ka publikuar foto me Cozman, ndërsa ai e ka ripostuar atë. Kaq ka mjaftuar që të konfirmoj lidhja dashurisë së Cozmanit me bukuroshen zeshkane. Ylli i hitit Si Dje është shoqëruar nga Fiolla edhe në shumë dalje publike dhe festa, duke vendosur të bëjë një hap më të madh në lidhjen e tyre ndoshta. Hera fundi që dëgjuam nga Cozman ishte janari i këtij viti, kur reperi reagoi i shqetësuar për vrasjen e bujshme të mikut të tij, ish antari Baba Stars Albert Krasniqit.